6 vjet më parë, të bezdisur nga aktiviteti politik i Ilir Metës, personin që vetë kishin zgjedhur president të Republikës, mazhoranca socialiste nisi një procedurë shkarkimi në parlament për të, duke argumentuar se ai kishte shkelur kushtetutën. Meta nuk akuzoi në atë rast se kishte manipuluar masivisht prokurimet publike me vlerë qindra miliona euro, si në rastin e ministres Belinda Balluku sot. Dhe as nuk kishte akuzuar për korrupsion dhe pastrim parash, si kryetari i bashkisë Erion Veliaj. Nëse Meta kishte bërë ndonjë gjë nga posti i presidentit, ishte kjo. Ai inflacionoi certifikata dhe medalje duke i shpërndar ato me shumicë. Dhe, posti politikan nuk përpoj të mbijetoj duke bërë luftë politike, ndonse posti i presidentës në këtë kohë ishte e zhveshur dhe nga pushteti vetëm real. Ai i emërimit dhe promovimit të prokurorëve dhe gjyqtarëve, duke bërë luftën politike të Metës efektivisht të kotë. Gjykata kushtetuese rrezoi pretendimet e socialistëve duke konsideruar argumentet e tyre si jo të vlefshme për të shkarkuar një president. Por kjo nuk ka rëndësi. Rëndësi ka fakti që sipas Edi Ramës së vitit 2026, jo vetëm që Meta nuk mund të shkarkojë, por ai është në thelb për shkak të pozicionit dhe jo për shkak të personit i pashkarkueshëm. Sepse nëse shkarkohet, institucioni i presidentit paralizohet, qeverisja e vendit pezullohet dhe vendi hyn në kolaps. Së paku ky është argumenti i dhënë në mënyrë indirekte nga media proqeveritare si propozim që Edi Rama ka për kuvendin e Shqipërisë. Sipas lajmeve të publikuara, ai synon të mbrojë veten e tij. Pra, kryeministrin, ministrat, presidentin dhe guvernatorin e Bankës së Shqipërisë nga masa e sigurisë pezullim nga detyra. Sepse supozohet personi dhe institucioni janë një. Pezullimi i personit sjell pezullim të institucionit. Pezullimi i institucionit sjell as më shumë e as më pak pezullim të qeverisjes. Pezullimi i qeverisjes sjell një katastrofë të paimagjinueshme për të gjithë shoqërinë. Nëse kërkon ndonjë nonsens më të madh juridik, mos shko më tutje. Dhe nëse kërkon ndonjë absurditet logjik të paimagjinueshëm, vizitoj një nga portalet e shumta proqeveritare, të cilat këto ditë po qarkullojnë të njëjtat deklarata bajate nga filozofët më të mëdhenj të qeverisjes që vendi ka njohur që nga koha kur është bërë shtet. Filozofë që thonë, në thelb, se një kryeministër, një ministër mund ta shkel ligjin, por ai nuk mundet të pezullohet nga detyra. Shto këtu edhe portalet që kanë ngritur teoritë e komplotit botëror dhe kanë sulmuar një antar të gjykatës kushtetuese me gjuhën më të paimagjinueshme të mundshme, me insinuime për presione dhe shantazhe nga ana e prokurorëve apo nga ana e ambasadave, pra budallëqit e zakonshme që i hasin në portalet e komplotit botëror. Në botën ushtarake ekziston koncepti i mbajtësit të flamurit. Nëse ai vritet në luftë, një i dyti i paracaktuar merr flamurin, nëse edhe ky bie, e pason një i tretë. Radha e mbajtësit të flamurit të kompanisë është e pasaktuar deri te ushtari i fundit. Merret me mend lehtë se kapja e debatit mbi kompetencat e tre shtyllave të qeverisë së vendit, legjislativit, ekzekutivit dhe gjyqësorit, është me leverdi për shumicën socialiste, e cila dukshëm është duke hedhur në erë shtetin e së drejtës në vend, duke refuzuar kërkesën e prokurorisë për heqjen e imunitetit nga arresti të ministres Balluku, dhe me shumë gjasa duke mbyllur dritarin që trazirat e mëdha gjeopolitike të kohës sonë hapën për Shqipërinë për të hyrë në Bashkimin Evropian. Një fat historik që mund të mos vijë më kurrë. Në këtë kontekst, deputetët socialistë duhet të zgjedhin mes Shqipërisë dhe partisë, dhe bëjnë mirë të zgjedhin të parën. Sa për informacion, institucioni është i pazëvendësueshëm. Njeriu është i zëvendësueshëm. Kjo për arsyeën e thjeshtë se një zyrtar nuk bie do e mos si rrjedhoj e masave të sigurisë të urdhëruara nga gjykata, por mundet në çdo rast të bie sëmur, të kaloj krizë, të heqë dorë se nuk është më interesuar të kryejë atë funksion apo larg qoftë të vdes. Në rast se ndodh një nga këto gjëra, ka një numër të madh opsionesh, disa të parashikuar në kushtetutë, të tjera të krijuara nga praktika për të zëvendësuar zyrtarin që gjendet në pamundësi objektive për të ushtruar detyrën. Për shembull, nëse Meta me të vërtetë do ta kishte shkelur kushtetutën kur Rama dëshiroi ta shkarkojë, posti i presidentit nuk do të mbetej vakant as edhe për një çast të vetëm. Sipas nenit 91 të kushtetutës, kryetari i kuvendit e zëvendëson ato që nga çasti kur presidenti është në pamundësi për të ushtruar detyrën. Qoftë kjo edhe për shkaqe shëndetësore, qoftë për shkak se gjykata ka gjykuar se ai ka shkelur ligjet e vendit. Ndërsa në rastin e Bankës së Shqipërisë, ky institucion ka një rregullore ekzistuese e cila ka shërbyer për të menaxhuar disa kriza në të cilat institucioni ka kaluar, pa pasur nevojë që guvernatori të bëhet i paprekshëm, i pandëshkueshëm dhe i papezullueshëm nga gjykata. Sipas kësaj rregullore, kur guvernatori i Bankës së Shqipërisë mungon ose është në pamundësi për të bërë detyrën për çfarëdo arsye, zëvendës guvernatori i parë kryen detyrat e guvernatorit. Nëse edhe ky është në pamundësi, detyrat i kryen zëvendës guvernatori i dytë. Nëse edhe ky është në pamundësi, detyrat i kryen drejtori me eksperiencën më të gjatë si drejtor në institucion.
Këshilli i Ministrave është natyrisht një institucion ku rregullat nuk kanë zhvilluar kurrë për qeverisje normale dhe ku pushteti politik dhe ushtrimi i pushtetit politik jashtë rregullave normale të qeverisjes ka qenë thelbi. Rregullat kanë qenë gjëra periferike. Për shembull, vendi nuk ka ligj për institucionet e qeverisjes qendrore dhe kjo i ka mundsuar Ramës dhe paraardhësve të tij në postin e kryeministrit të luajnë Lego, duke bashkuar e duke shkrirë ministri, duke qeverisur një herë me një zëvendës kryeministër e një herë me dy. Pavarësisht kësaj, të argumentor se kryeministri, ashtu si dhe ministri apo presidenti është i papezullueshëm, do të thotë të supozor se ai është gjithashtu i pazëvendësueshëm dhe se nëse larg qoftë des, do duhet të ndryshojmë ligjet e botës dhe të urdhërojmë rikthimin e tij në jetë, sepse përndryshe na pezullohet qeverisja.